Kjo fundjavë ka shënuar lëvizje të larta automjetesh në pikën e kalimit kufitar të Muriçanit. Ditët e pushimit, shoqëruar me motë ngrohtë dhe me diell, ka bërë që shumë qytetarë nga Shqipëria por edhe nga Kosova të vizitojnë vendet turistike të Malit të Zi. Autoritetet doganore bën mendje se po punohet me dy sportele në dalje dhe dy në hyrje, gjithashtu edhe me procedura të përshpituara. Shtimi lëvizjeve të automjeteve vëre ditën e sotme këtu në pikën e kalimit kufitar të Muriçanit, ku në 48 orët e fundit mësohet se kanë lëvizur pranë kësaj pike rreth 17.000 persona. Fluksi më i lartë është në dalje të territorit shqiptar. Ne jemi qytetarë të Malit të Zi, jetojmë në Mal të Zi, kemi dalë në Shqipëri, jemi të kënaqur me të dyja palët e policisë kufitare, si nga aja Marazez, si ka shqiptare. Pritje kanë varet prej të lëviz, prej lëvizje që po njerëzit me automjete. Tjetër, jemi të kënaqur prej gjësi. Ka Kosova. Ku po shkoni? Në Lëshin. Vesh për qef. Keni shumë që i pritë një këtë? Ja, vësa erë. Rrugës ju shkojnë? Mirë, shumë. Vim nga Kosova, Prishtina, jam ju tu për Ulqin, po presim pak këto kolonat gjata. Si pas autoriteteve, në 28 orë të fundit, pra në kësaj pike kanë kaluar rreth 17.000 persona, 9.000 në dalje dhe 8.000 në hyrje, me mbi 5.500 automjete.